Të nderuar miq edhe koleg, lejoni fillimisht që t'ju përgëzoj për këtë nismë kaq të bukur që kemi marrë, që na lejon edhe mundësinë që ne të flasim hapur për problematikat, për sfidat, por edhe për çështjet që ndikojnë drejt për drejt në mirëqenien e fëmijëve dhe të rinjve. Megjithëse në këtë lloj aktivitetesh unë jam gjithmonë e parimit që duhet më mirë të dëgjojmë ekspertët, dhe ne politikanëve na shërben më tepër të dëgjojmë mendimet e tyre për të krijuar politika edhe më të qëndrueshme, edhe më të relevante për të rinjtë. Megjithatë, kisha dëshirë që të ndalesha shkurtimisht në disa pika dhe arritje që ndoshta ne kemi pasur në këtë fushë dhe çfarë mbetet ende për t'u bërë. Realizimi i mirëqenies aktive, shëndetshme, fizike, sociale dhe mendore e të rinjve është një nga tre shtyllat kryesore të strategjisë kombëtare për rinin 2022-2029. Dhe është kënaqësi që sot në panel në fakt jam me zotin Roberto De Bernardi dhe me zonjën Dorina Toçaj, që janë në fakt dy mbështetësit kryesor. Qoftë UNICEF-i dhe qoftë UNFPA-ja kanë qenë një mbështetje thelbësore për ne në realizimin e strategjisë kombëtare të rinis. Arsyeja pse e përmend këtë shtyllë si një nga shtyllat më të rëndësishme të strategjisë është fakti se krijimi dhe hartimi i kësaj shtylle nuk erdhi nga ne. Nuk erdhi nga politikë bërësit, nuk erdhi nga ministrit, nuk erdhi nga institucionet. Erdhi nga bashkëbisedimet të drejt për drejta me trind, dhe ata vetë e ngritën si një çështje thelpsore për të ardhmen e tyre dhe për jetën e tyre. Prandaj edhe ne kemi identifikuar dhe artikuluar të gjithë sfidat që ata kanë për sa i përket pjesës së shëndetit, qoftë ky shëndeti mendor, shëndeti seksual, por edhe mirëqenia sociale dhe aktive e të rinjve. Në fakt, nga gjithë të rinjtë që ne kemi pyetur, rreth 1500 prej tyre dhe 50 organizata rinore, ata identifikuan shëndetin si një element thelpsor në ndikimin e jetesës së tyre dhe përmirësimin e jetesës së tyre. Dhe pikërisht këtu qëndron edhe pika parë që unë do doja të theksoja gjatë këtij diskutimi, sepse mendoj që pyetja kryesore që ne duhet i bëjmë vetes, qoftë si politikë bërës, qoftë si organizata apo si partner mbështetës, është se si mundet që ne t'i afrojmë të rinjtë, adoleshentët, por edhe fëmijët që të përfshihen në programet e përkujdesit shëndetësor që ka për ta, qoftë të kujdesit mendor, të përfshirjes sociale apo dhe shumë programe të tjera. Dhe mbi gjitha mënyra më e mirë se si ne mund ta bëjmë këtë përfshirje të rinjve dhe fëmijëve është duke i konsultuar ata, duke i përfshirë ata, duke i bërë pjesë të gjithë diskutimeve dhe politikave që ne ndërmarrim. Sepse duke marrë parasysh që rinia është një segment kaq thelpsor dhe mbi gjitha është një segment që ndikon në mënyrë horizontale gjithë politikë bërjen. Prandaj edhe bashkëpunimi me Ministrinë e Shëndetësisë ka qenë shumë i theksuar si në hartimin e strategjisë, por edhe në hartimin e gjithë masave që ne synojmë të ndërmarrim për të rinjtë. Por duhet që të rinjtë të ndihen vërtet se kur janë një pjesë reale e politikë bërjes, janë një pjesë reale e vendimarrjes, sepse ndryshe do ta kemi të vështirë që t'i integrojmë ata edhe t'i bëjmë pjesë të gjithë politikave tona. Sot ne njohim një koncept shumë të rëndësishëm për të rinjtë, që është koncepti shërbimeve shëndetësore miqësore për të rinjtë, që në fakt nëpërmjet zbatimit praktik do t'i lejonte të rinjve dhe të rejave të këtij vendi që të aksesonin dhe të përfitonin në mënyrë efektive nga shërbimet shëndetësore të ofruara. Vetë Ministria e Shëndetësisë bashkë me partnerët e saj kanë përcaktuar standardet për këto shërbime, duke i miratuar e duke i integruar në paketa dhe protokolle shëndetësore. Megjithatë, dua të theksoj që sot mbetet ende shumë punë për të bërë për sa i përket ofrimit të këtyre shërbimeve miqësore për të rinjtë që zbatohen në të njëjtën mënyrë, qoftë në zonat urbane, por edhe në zonat rurale. Dhe gjithashtu për sa i përket strategjisë kombëtare për shëndetësinë 2021-2030, është parashikuar nevoja dhe synimet për rifreskimin e protokolleve për shërbime miqësore shëndetësore kundrejt të rinjve, por edhe ofrimin e tyre pa pagesë në 12 qarqet e vendit dhe riorientimin e shërbimeve ekzistuese të kujdesit shëndetësor parsor drejt këtij qëllimi. Lidhur me këto procese dhe objektiva, strategjia kombëtare e rinisë është në harmoni të plotë me strategjinë e shëndetësisë dhe do të mbështesë këto objektiva me masa dhe aktivitete të posaçme. Megjithatë, sapo kemi kaluar sfidën e COVID-19 dhe ndoshta një pjesë e madhe ende impaktohen edhe sot. Prandaj edhe të rinjtë sigurisht janë rrezikuar shumë nga problemet e shëndetit mendor, nga problemet psikologjike, të cilat patjetër që mund të përkeqësohen duke marrë parasysh edhe neglizhencën që vjen kundrejt trajtimit të tyre apo edhe mungesa e mjeteve të duhura dhe të gatshme për mbështetjen. Patjetër që janë marrë masa shumë të mira në këtë aspekt, edhe qoftë në qendrat socio-shëndetësore që përmendi kolegja më parë, por edhe në kabinetet e shkollave janë ndërtuar vendet posaçme ku psikologët mund të qëndrojnë dhe mund të ofrojnë shërbime pa paragjykim dhe të hapura për çdo të ri apo çdo fëmijë që ka nevojë për këto shërbime. Duke i dhënë kështu nxënësve mundësinë që të ndihen të sigurt gjatë takimeve të tyre për të diskutuar çfarë do lloj problemesh.
dhe patjetër që duke përmirësuar dhe infrastrukturën shkollore, ky lloj shërbimi do t'i mundsohet në një mënyrë më cilësore gjithmonë më shumë të rinjve në Shqipëri. Prandaj edhe në strategjinë kombëtare të rinisë ne kemi parashikuar një masë specifike që lidhet me ofrimin e shërbimeve online për shëndetin mendor ndaj të rinjve. Kjo është një pikë e cila ka ardhur qoftë nga bisedimet me rinjtë, qoftë nga bisedimet me mësuesët, me psikologët, me ekspertët e fushës, të cilët shpeshherë kanë vënë duke faktin që takimi fizik me një psikolog apo takimi fizik me një ekspert të shëndetit shkakton ato problemet dhe vështirësitë e moshës që nuk ndjehen të lirë që të rinjtë të shkojnë, të takojnë, të flasin për problematikat e tyre. Dhe prandaj kemi menduar që duke kaluar një pjesë të këtij shërbimi edhe në format digital, në një format të anonimizuar që të rinjtë të kenë mundësinë ta kenë aksesin e nevojshëm në këto shërbime dhe mos përballen me parajgjykimin, diskriminimin apo edhe stigmën sociale që shpesh bashkangjitet me problemet e shëndetit mendor. Megjithatë, një problematikë tjetër që do doja të fokusohesha është edhe përsa i përket edukimit të adoleshentëve dhe të rinjve me aftësitë për jetën dhe nxitjen e jetesë shëndetshme. Dhe pikërisht kjo ka si nevojë emergjente sigurimin e mjediseve dhe formave mbështetëse për nxitjen e jetesë shëndetshme. Në këtë drejtim, strategjia kombëtare e rinisë ka parashikuar një survey primtarish dhe masash me natyrë promovuese të edukimit jo formal, që lidhen me mirëshkryerjen, me nxitjen e veprimtarisë fizike, me parandalimin e dhunës, me ndalimin e pirjes së duhanit, alkoolit, drogës, shëndetit mendor, shëndetin seksual dhe riprodhues për planifikimin familjar. Këtu dua të bëj një ndalesë për të përmendur disa nga programet që ne kemi vënë jetë gjatë këtij viti. Fola shumë për shëndetin fizik edhe për aktivizimin në sport për të rinjtë dhe pikërisht ky ka qenë një program që ne kemi filluar tashmë me shkollat nëntëvjeçare dhe me gimnazet në Republikën e Shqipërisë dhe kemi mbi 200 shkolla që janë të përfshira tashmë dhe të cilat kanë ekipe të basketbollit dhe voleybollit. Dhe e di që ndoshta do mendoni që sporti është thjesht një mënyrë argëtimi, po sigurisht ata për ju që janë ekspertë fushës shëndetësisë e kuptojnë që duke krijuar të rinjve dhe fëmijëve bazat e stërvitjes dhe të qenurit aktiv dhe të krijuarit të këtyre strukturave të reja ku ata angazhohen dhe me këtë program çdo i ri që bëhet pjesë e këtij programi 3 herë në javë stërvitet për sportin e përzjedhur. Dhe kjo sigurisht i krijon një kulturë shumë të mirë për të kujdesur për shëndetin e tyre dhe për të qenë aktiv fizikisht. Pa tjetër ka dhe elemente shumë pozitive përsa i përket eliminimit të obesitetit apo diabetit në moshat të reja, që sigurisht është një problematik që edhe ne në Shqipëri e hasim her pasherë. Prandaj edhe ky program ka marrë një vrull shumë të mirë, është shumë i preferuar qoftë nga prindrit, por edhe nga fëmijët që vetë e ushtrojnë aktivitetin fizik dhe shpresojmë shumë që shtatori i këtij viti do të na gjejë edhe më shumë skuadra, edhe më shumë të rinj të përfshirë aty për të kuptuar mbi të gjitha që shëndeti dhe sporti janë të lidhur ngushtësisht me njëri tjetrin dhe sporti duhet patjetër të jetë një pjesë aktive e jetës së tyre, qoftë në shkollë por edhe jashtë shkolle. Dhe mënyra më e mirë për ta siguruar këtë gjë është duke i dhënë atyre baza të shëndetshme që në fillimet e jetës tyre që të mund të vazhdojnë edhe pasi largohen nga shkolla edhe pasi përfundojnë studimet e tyre. Një tjetër program të cili do doja të ndalesha shkurtimisht është edhe programi jashtë orarit mësimor. Dy janë temat ku do ndalem edhe pse ky program ka në fakt 5 drejtime të ndryshme, po dy janë temat që ndërlidhen ngushtësisht me pjesën e shëndetit. I pari është pjesa e programit për kopshtet e gjelbra, që ka si thelbe dhe si qëllim kryesor të mësoj fëmijët dhe të rinjtë të përkujdesen për çfarë ato hanë dhe mënyra se si ata ushqehen. Dhe pikërisht qëllimi i këtij programi duke i ofruar mundësinë që ata vetë të përfshihen në mbjelljen e bimëve të ndryshme, e perimeve, zarzavateve, ata të arrijnë të kuptojnë se si vjen ushqimi dhe se si ata mund të kujdesen për të ngrënë ushqime të shëndetshme për ta. Dhe elementi dytë që e di që është parë me pak skepticizëm në fillimet e veta, është edhe programi vetëmbrojtjes. Programi vetëmbrojtjes ndërlidhet me një tematikë që shumë prej nesh e hasim shpesh qoftë në gazeta apo edhe në profesionin tuaj që kryeni, përsa i përket pjesës abuzimeve të ndryshme që ndodhin me fëmijët, qofshin këto abuzime emocionale apo abuzime fizike. Çfarë ne na duhet të bëjmë bashkërisht është t'i ofrojmë fëmijëve dhe të rinjve masat mbrojtëse për të përkujdesur që të pari të kuptojnë se kur ndodhen në një situatë të tillë dhe të së dyti se si ata mund të anashkalojnë apo mund të kujdesen për veten në rast se gjenden në një situatë të abuzimit. Dhe qoftë kjo emocional dhe fizik e theksoj sërish sepse të dyja janë vërtet elemente parsore në zhvillimin dhe mirëritjen e fëmijëve. Prandaj edhe në fakt ky program ka si qëllim të mësoj fëmijët që së pari të kuptojnë
të kuptojnë se kur ndodhen në situata rreziku, së dyti si mund të menjanojnë këto situata rreziku. Pjesa e tretë lidhet me raportimin e këtyre situatave të rrezikut, qoftë një mësues, te një psikolog, te një më i rritur, edhe të tregojnë për çfarë u ka ndodhur. Dhe vetëm elementi i fundit është ai që i tregon se si të vetë mbrohen në aspektin fizik në rast se ndodhen në një situatë rreziku, dhe në rast se kanë atë nevojën që të tejkalojnë situatën në rreziku dhe kanë të pamundur të vrapojnë apo të largohen nga kjo situatë. Këto janë vetëm disa për programeve që ne në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë, po edhe me kolegët që ndodhen sot këtu në panel, kemi hartuar bashkërisht dhe tashmë kemi filluar zbatimin. Ky program zbatohet në 200 shkolla në Republikën e Shqipërisë dhe është vërtet një nismë shumë e mirë që është marrë pozitivisht nga mësuesit, por patjetër është në fillimet e saj dhe do duhet që ne ta zgjerojmë këtë program dhe të sigurohemi që të gjithë fëmijët dhe të rinjtë të kenë akses në këto hapa të rëndësishme për zhvilluar njohuritë e tyre dhe për të përkujdesur për shëndetin e tyre. Unë do doja të ndalesha në fakt edhe të disa element pozitiv që ne kemi arritur gjatë këtij viti, që lidhen më shumë me pjesën e fëmijëve sesa me pjesën e trimëve, por patjetër zgjerimi i mëtejshëm i këtyre nismave do të krijojë element pozitiv edhe për të rinjtë. Së bashku me ministrën, me kolegen e shëndetësisë Ogerton, kemi shkuar dhe kemi vizituar shumë nga laboratorët nga kabinetet e depistimit, kabinetet e depistimit për pjesën e shikimit, por edhe për pjesën dentare. Dhe në fakt impakti ka qenë shumë i madh. Nëse ne do shikonim statistikat, numri i fëmijëve që janë identifikuar me problematika dhe që janë trajtuar në këto kabinete, ka qenë vërtet diçka shumë pozitive dhe ka menjanuar problemet e shëndetit që në të ardhmen do kishin qenë shumë më të kushtueshme për prindrit, por edhe shumë më ndikuese për fëmijët. Prandaj kjo nisëm sigurisht me laboratorët edhe me kabinetet e para që janë ndërtuar në përshkolla, patjetër që do të zhvillohet edhe më tej në të ardhmen dhe do të japë një impakt shumë pozitiv te fëmijët dhe të rinjtë për të mësuar se si ata vetë mund të përkujdesen për shëndetin e tyre. Të gjitha këto veprimtari dhe të gjitha këto masa që ne kemi ndërmarrë, patjetër që nuk mund të zhvillohen veçmas nga ne si politikë bërës, dhe patjetër që është e rëndësishme një bashkëpunim shumë i fortë, qoftë me mbështetësit edhe me donatorët që na qëndrojnë krah për krah në çdo hap që ne ndërmarrim, po mbi gjitha me gjithë ekspertët, me gjithë organizatat rinore, por edhe me vetë target grupin tonë, vetë me trindë edhe fëmijët. Nëse sot do t'ju lija vetëm një mesazh, ju të gjithë që jeni ekspertë të kësaj fushë, duhet patjetër që t'i shihni të rinjtë si bashkëpunëtorët tuaj më të fortë, si ata që mund t'ju tregojnë rrugën e duhur për të ndërmarrë qoftë për masa efektive apo qoftë edhe për politika më të mira. Ju falenderoj shumë.